parë në mënyrë të tillë që të realizonte këtë pajtim të paqt. In personi nuk ishte ai që do të mbushte këtë hendekon ose vakumin e pushtetit, dhe nuk ishte kjo në fakt ajo çfarë ndodhi në Kosovë. Në të kundërtën, dhe do doje që të vazhdojnë më tej me disa çështje tjera të cilat janë pjesë e prezantimit, është që Hashim Thaçi ka mbështetur përpjekjet praktike në arenën pas lufte në mënyrë të tillë që promovohej toleranca etnike. Kur Uniku për herë të parë erdhi në Kosovë pas 13 janarit 1999, 13 qershorit 1999, atëherë autoriteti për sigurinë publike në Kosovë nuk e kishte askush tjetër, po e kishte vetëm Uniku në bazë të 2024-s. Përveç autoritetit, pavarësisht autoritetit ligjor, Uniku nuk mund parandalonte dhunën, sepse fillimisht nuk e kishte burimet, ndërkohë nga ana tjetër KFOR i kishte burimet, por nuk kishte as trahimin, ndoshta dhe as dëshirën për të marrë funksion policore. Ajo çfarë është e qartë është, vjonë me diapozitivin tjetër, pra ajo çfarë është e qartë është që UÇK-ja nuk ishte kompetenca policimi, as UÇK-ja dhe as një organizatë tjetër shqiptare kosovare nuk ishte kompetencë ligjore që të funksiononte si forcë sigurie. Prezenca civile dhe sigurisë së Unikut nuk qëndroi më njanë, dhe në qëse për shumë do shikëm seksionin 1.1 të regulores të Unikut, të deklarohet që të gjithë autoritetet ligjore, legislative dhe ekzekutive sa i takon Kosovës, përshirë dhe administratën dhe gjyqësorin, i jepen Unikut, kështu që qeveria e përkohshme e Kosovës nuk kishte absolutisht asnjë lloj kompetence për të arrestuar, për të futur në burg, apo për të bërë akte të tjera ligjore. Të gjitha këto kompetenca i përkisin Unikut, duke e ditur që kishte probleme në rrugët e Prishtinës dhe të zonave të tjera në Kosovë, të Kosovës, Hashim Thaçi promovoi dhe vijon këtu me diapozitivën e radhës dhe mbështeti forcën policore të Kosovës. Përpara se sa të futemi këtu, argumenti në ZPS në dosje paragjysore dhe në atakutën e tyre është se përmes tiva kumi pushteti qeveria përkohshme e Kosovës dhe Hashim Thaçi në një farë mënyre po zienin dhe po promovonin këtë dhunë në mënyrë të tillë që ata do të ishin persona që do të mbushnin këtë vakum ligjor. Por, do pyetja që bëja unë është kjo, nëse ti do të promovosh këtë lloj dhune, nëse do të promovosh këtë lloj qasje, pse të duhet pastaj që të mbështesë forcën policisë? Pse mbështet demilitarizimin e UÇK-s? Pse të kishte një qëndrim të tillë, por e vërteta është që ai nuk i ka bërë asnjë nga këto gjëra që unë përmenda. Hashim Thaçi ka bërë këto për forcën e policisë. Në qenë fillim të korrikit 1999, Uniku pranoi mungesën e prezencës së zbatuese në rrugët e Kosovës. Uniku dhe OSB-ja, me mbështetjen e plotë të Hashim Thaçit, krijuan shërbimin policor të Kosovës që ishte projektuar për të trajnuar kosovarë për të gjitha etniciteteve, për të shërbyer oficerët policisë dhe për të filluar që të trajtonin aktivitete kriminale. Ndërkohë programi i trajnimit u përshpejtua me njohjen se kishte një nevojë urgjente për këtë gjë dhe klasa e parë u diplomua në tetor të vitit 1999. Gjatë mbështetjes së shërbimit policor të Kosovës, Hashim Thaçi trajtoi në dy mënyra të tranzit civile. Së pari, që të kishte oficer policie në rrugë, në mënyrë të tjilë që të mund trajtonë në rastet e dhunës, dhe së dyti që ushtar individual të ishu që kësë të mund të jeni ndimin e tyre për ulljen e dhunës. Atëherë, përveç, le të themi, përpjekjeve për demilitarizimin e UÇK-s, a është një hap i cili ka si qëllim që të marë kompetence për shtet, u ju sugjerojnë në rrë gjukatës që nuk është kjo raste. Si pjesë e procesit të demilitarizime që kishte filluar me 20 qershor 1999, UÇK-ja ishte transformua në trupën e mbrojtjes kosovare, në TMK. Ndërkohë,
pa komandantët e zonave të UÇK-s, pra ishin, nuk ishin të aftë ose hezitonin që të demilitarizonin, të transformonin, dhe ndërkohë që kishin dhe ndërhyrje personale me General Clarkun. Procesi i demilitarizimit vijoi më tej me përfundimin e suksesshëm nën autoritetin e Generalit të këforit Jackson dhe komandantit të UÇK-s Akif Çeku në koordinime unikun dhe në mbështetjen e Hashim Thaçit. Ndërkohë në këtë fotografi që keni përpara, keni Hashim Thaçin në të majtë, Bernard Kushner, nga kombet e bashkuara dhe unmiku, Mike Jackson në mes, pastaj vjen Akif Çeku dhe më tej vjen General Wesley Clark. Më 21 shtator 1999. Dhe si vjoj më tej? A ishte kjo diçka e cila u bë me shkrim, apo ishte diçka që kishte një tjetër agent? Nërkoj që senatori Wesley Clark e ka shpjeguar këtë. Në takim në komitetit të shërbimit armatosur më 2 shkur 2020, senator Reed, ju lutam, sa i takon UÇK-s, apo e respektojnë ato marrëveshjen për çarmatim? A jeni të kënaqur me këtë, Gjenerali Clark? Po, po e respektojnë, senator Reed, dhe sa i takon integrimit në shërbimin e ri civil, ky integrim, apo shkon në mënyrë të paqshme dhe efektive? Edhe përgjigjja që jep Gjenerali Clark është po.